e nxorën këtë dhe thanë, edhe vetë Bejleri e argumentoi pari dhe tha, nuk është pallur tha për mua tha, por për shkak tha të një fotoje që ka bërë atje. U detyrova mbrapa, pasi dëgjova sepse tani Bejleri nuk gënjen më si ultranacionalist grek, po është eurodeputet i një vendi Bashkimit Evropian. A kupton tani dhe ku ka shkuar historia? Dhe kur dele gënjen një eurodeputet në mediat shqiptare, dhe kolegët tanë nuk i bëjnë minimumin e pyetjes, që çfarë është ky njeri. Por ai gënjen dhe thot i është pallur nga ngrata për këtë foto. Shikoj pasaportën. Ja ta mbaroj dhe këtë s'është që të mos e shkëpuz nga e tëra. Dhe shikoj pasaportën dhe kisha vulat, kisha hyrë 2 muaj më mbrapa, dhe kisha hyrë në Athinë, në aeroportin Eleftheros Venizelos, kisha qëndruar ja 5 ditë aty, kisha vajtur në Akropolin, atje kam patur kohë se kam bërë atë guidën që bëhet me autobus në qytet, Athina është qytet shumë i madh. Unë e njoh mirë se thash kam qenë emigrant në Greqi dhe kam bërë foto me Shqipoj në Akropoli, kam bërë foto me Shqipoj në Sintagma, para parlamentit grek. Pra, kam bërë me qindra fotove, kam bërë dhe foto me Shqipoj. Dhe këto i kam postuar. Pra, nuk është e vërtet që non grata ime është për shkak të fotos së Konicës, sepse unë kam rihyrë në Greqi. Pastaj isha futur prapë në Mars dhe kisha bërë po të njëjtin gjë. Pra, nuk është e vërtet ai justifikim që më thanë, por sepse duke që ishte thjesht për të kaluar ose për të mbuluar vendimin që kishim marrë, por dokumente dhe thash që kisha vula, dëshmonin qartë që kjo ishte thjesht një alibi, sepse e vërteta ishte penalizim im për shkak të qëndrimit që kam mbajtur ndaj interesave greke dhe lobimit ultranacionalist grek në territorin e Republikës së Shqipërisë. Sigurisht duke përfaqësuar nga personazhe që kanë probleme të theksuara penale dhe kriminale në territorin e Republikës së Shqipërisë, madje edhe në territorin e Republikës Greqisë, se Greqia vetë ka dënuar. Dhe unë këto në fillim nuk i kam ditur, pastaj duke bashkëpunuar me kolegë grek, edhe për shkak të detyrës në dyja anët, kjo gjë më ka ndihmuar që ta plotësoj, si them, puzzle-in, ta plotësoj gjithë atë çfarë përfaqëson ky personazh dhe me sa duket, të gjitha ato mblodhen së bashku, duke më dhënë një grad dhe një deklarat që unë as e mendoja, po faleminderit që unë jam në një zonë, në fakt ti e di që unë jam nga qendra e jugut, pra nga Skrapari dhe